Vazhdojmë punimet në rrugën Zef Kakarriqi, një në rrugët ma problematike në Shkodër, një në rrugët që në fakt është apeluar disa herë edhe nga vetë banorët për një nevoj emergjente të ndërhyrjes. Kemi bërë atë që ishte e duhur, duke e projektuar siç duhet me të gjithë ndërhyrjen e planifikuar për të investuar. Dhe arrim që me një fond rreth 100 milion lek të vjetra, 10 milion lek të reja, të mund të realizojmë investimin e plot. Kështu, aktualisht jemi në fazën përfundimtare të shtresave asfaltike, kanë mbaruar të gjitha punimet për infrastrukturën nën toksore, me kanalizimet e ureve të zeza, të bardha, ujin e pishëm gjithashtu, pjesë e kësa infrastrukturë, energjia elektrike, ndryshimi rrugor dhe tashmë jemi drejt përfundimit të kësaj rruge. Është shumë rëndësishme të thuaj që rruga është në standardin e kërkuar. Unë jam e kënaqur që banorët janë të kënaqur me atë çfarë ne po realizojmë. E kanë pasur durimin që të mund të presin këtë investim e të ndihmojnë për të realizuar këtë investim. Shumë e domosdoshme është që të vazhdojmë me besimin e plotë që të gjithë bashkë mund të arrijmë. E kjo është një tregues e asaj çfarë Bashkia Shkodër, qytetarët e saj mund të realizojnë, mund të bëjnë me fondet e veta përmes një bashkëpunimi të vazhdueshëm për me realizuar atë që është përmirësimi i jetës tonë. Do të vijojmë më pas me lidhjet e të gjithë sistemit të kanalizimeve të ujrave të bardha dhe të ujrave të zeza, pjesë e kësaj investimit për ta përmbushur ashtu siç duhet këtë rrugë në standardin e kërkuar. Është e rëndësishme të thuaj që rruga do të jetë rrugë e qytetit të Shkodrës, në zemër të qytetit të Shkodrës, në rajonin numër 5, dhe do të bashkangjitet një lagje shumë e rëndësishme rezidente zonës urbane të qytetit të Shkodrës me infrastrukturën e plot urbane. E gëzofshim të gjithë.